Che mi può history kish prej moti ose gjenerata të trijve dhe trejeve të cilët vazhdimisht ndrohen dhe kalojnë dhe domethën arrin moshën e pjekurisë kështu më radh. E shohim se fillojnë me islam, fillojnë me namaz, fillojnë praktikimin e sunetit, ndërsa pas një periudhe kohore fillon ajo zbehja, fillon ajo dobësimi, fillon ajo si më thon ecja mbrapa ose jo ecja mbrapa, në rastet më të mira rrin vend, nuk ka ecje përpara. Ose ecja mbrapa ose rrin vend. Ndërsa kjo status quo ose qëndrimi në vend nuk është në rregull, për shkak se vazhdimisht besimtari duhet që të avancojë, duhet që të ketë vullnet. E çka janë këta sebepet të cilët e bëjnë njeriu që mos më pat vullnet për ibadete, mos më pat vullnet për namaz, mos më pat vullnet për agjerim na file për shembull, mos më pat vullnet ose nxitje ose entuziazëm për praktikimin e suneteve të Amerit ose selef. Pra këto janë, cilët janë këto sebepe ose shkaqe të cilët e çojnë njeriu që mos të ketë vullnet njeriu në jetën e vet për të zbatuar këto urdhra të Allahut ose urdhra të Amerit sallallahu alaihi wasallam. E para, para së gjithash, është njeti, ose mungesa e sinceritetit. Për shkak se sinceriteti është një gjë e cila normal, nuk duket me si. Nuk duket me si, edhe për këtë shkak, për gjërat të cilët ne nuk i shohim me si, ndoshta edhe nuk i japim të e për rëndësi. Për shembull, edhe në qofë se një ndonjëri nise tash, ka ardhë, për shembull, një ndonjëri ligjerat, për para se me ardhë, është regullu, është vesh mirë, është drejtu, krejt mirë. Pse? Pse e shet, nëse shet diçka, nëse nuk është rregull me pamjen e tij e rregulluar. Ndërsa niyeti vëllazër, nuk është një çështje e cila duket. Ajo është vetëm mes teje dhe mes Allahut subhanahu teala. Edhe kjo nga fakti se niyeti nuk duket, edhe në përkombet për njeriu. Në përkombet për besimtarin, nuk e shikon, për shembull, ka nisni punë dhe nuk e din, ndoshta fillimisht e ka nisë për hir të Allahut, ndërsa si përfundon ajo vepër ose si vazhdon, nuk e di, ose nuk ja bën një farë rikontrole të niyetit se pse e ka nisë një punë ose pse e ka nisë një vepër të mirë. Për këtë shkak, niyeti është ajo çështja, si më thon, kryesore ose ai motori i asaj lokomotivës të Islamit. Ajo është çështja kryesore e cila e hecën muslimanin përpara. Nëse njeriu s'ka sinqeritet në veprat e veta, nëse s'ka sinqeritet në namazin e vet, s'ka sinqeritet në praktikimin e sunetit të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, atëherë normal pas një kohë çka ka më uzbek, edhe normalisht ka më i humbë edhe ai vullneti për punë. Ka më i humbë edhe ai vullneti të cilin e ka për punë. Po ashtu, është një problematik tjetër, se jo sinqeriteti, vëllazër, mbjell si me thonë, si e faci në zemrën e njeriut. Në që se njëri unë diçka nuk e ka, si që rishë për Allah, për çka e ka atër? E ka për vetën e vetë, për reputacionin e vetë, për autoritetin e vetë, për si e faci e kështë më radhë. Për këtë shkak, të gjitha veprat duhet bëhen për hirë të Allah, së për natalë, edhe vazhdimisht punohen këtë aspekt. Ndërsa ne, si me thamë, sigur se me patë dë njëherë, garantës për janës Allah, se veprat tona kreti kemi si që rishë për hirë të Allah, së për natalë. Ndërsa kjo ki mendim, nuk është prej mendimeve të mira, që ka duhet besimtarit i kjetë, përshkak se kjo korespondon me atë e cila në islam quhet vetë kontrol ose vetë kritik, që njeriu të bëhet kritikues i vetës vetë, edhe jo që njeriu të i thotë vetës vetë, aj se ti e në regull, ti e maj miri, shi e qirë tas në falen, shi e qirë ti e praktikon për sunet, oho, sa njërës ka që ka nuk e din sa sunet, edhe krahasimet këti loj, e në që se njeriu fillon të bëje krahasimet këti loj, pa të shim se këti personi nuk i shkon gjatë. Për këtë shkak edhe e përmendëm si shkak kryesor, çka shkakton mospatje vullnet të besimtari për veprat mira, është mungesa e sinqeritetit. Një gjë tjetër, të cilën vazhdimisht e potencojmë në xhallarët në përligjërata, edhe normal, edhe kemi marrë masa, por jam sigurt se e kemi institutin tonë kështu më radh, është një gjë e rëndësishme, të cilën vazhdimisht e potencojmë, ajo është dituria shëriatike. Njohja e fesë Allahut subhanahu teala. Mungesa e njohjes së fesë shkakton që njeriu mos ketë vullnet. Mos ketë vullnet për vepra të mira. Si ke mundësi që të kesh vullnet për vepra të mira, kur nuk ja din për çfarë vlerën namazit, nuk ja din vlerën sunetit, nuk ja din vlerën veprave të mira, nuk ja din vlerën urdhërimit për të mirë, ndalimit për të keqes,
Pastaj ne habitemi se pse, për shembull në shoqërinë tonë, paraqitet mendime katastrofale, mendime destruktive, ose sekte të ndryshme, ose ideologi të ndryshme, të cilët janë destruktive. Pse nuk kemi dituri shëriatike? Nuk e njohim shëriatin Allah së panatale. Me qenë se nuk e njohim shëriatin edhe normal edhe s'do të kemi ne vullnet që ta zbatojmë ato. Pse s'ke dituri? Kur s'ke dituri për diçka, edhe nuk e donat. Ndërsa kur e njeh diçka, atër vazhdimisht ka me të shtu ajo dashuria për ta zbatuar atë sunet, ose atë fars, ose për çfarë do flasim ne.